buçim në bu, Se vajmë. CHI. Bu, CHI. Po. Po shiko, po thajnë gjëra që janë pak më të shumta. Hajde flasim pak për vllain jo famos të Mario dhe Luigi, që është ai La Coavita, si e ka, La Civita, që ka vajtur tash te PD-ja, që po ndihmon PD-n do Shqipëria madhështore, Malakamu. S'di që them, e di që janë partia kryesore opozitare dhe nëse shan dikën Shqipëri, i bie që e ke parasysh. Whatever. Më duket një budallëk shumë i madh dhe një humbje e madhe lekësh që kanë punësuar një person që vlerën më të madhe ka theksin amerikan edhe asociacionin me Trumpin. Nuk e di sepse kanë bërë këtë zgjedhje këta, duke marrë parasysh që kanë një kundërshtar që nuk është komplet i paaftë nga ana e PR-it. E kundërta vlen më shumë. Ndonëse ai është gjeni nga ana e PR-it, ka gjetur fshatin aty, ka gjetur ça telenovele ka qef fshati edhe bam 24 orë në 7 ditë javës. Edhe ti zgjedh budalliqe që ashtu pse ti, ja, kanë kjo është Alianca Pro Familjes, familjarët e tyre, familjarët e drejtuesve të Aliancës Pro Familjes janë kandidatë për deputet në Partinë Demokratike, ku kandidatë për deputet janë familjarët e deputetëve të para 20 vitesh. Pra është pas partisë gjyshëve dhe baballarëve dhe nipave që është Partia Socialiste, e dyta pas asaj është Demokratike. Nuk e di nëse ke dëgjuar në mënyrën ashtu se just do a deep dive tek emrat, edhe shikon që ka disa mbi emra që vazhdojnë e përsëriten. Ko ka dëgjuar vllajt? Çfarë është kjo alla? Edhe ajo që më bën përshtypje është se mos sado që mund të qellosh jetë në të njëjtën anë politike me babain, sikur duhet e ndjen njeriu që të debatoj pak më, je pjesë e njëjtës parti, pjesë e aq më shumë me babain. Aq shumë me babain, edhe kjo 90% e diskutimeve që kam me babain tim janë debate kështu që a thua këta dy dhe ashtu, because it's love, because we love each other. Dhe debatojmë për herë. Nuk më duket shumë distopiane që unë të jem pjesë e të njëjtës parti ose që të bëhem pjesë e të njëjtit institucion. Uliat po më mban pjacën lart shumë tash distopi. Ti çaj krahazon ti me të me muhabetet që bën me babin tënd. Miku im, me këmbë në tokë vlla. Hajde le të futemi çik në llumin. Qysh të duket vlla, qysh të duket se ka filluar fushata tash vlla. Qysh të duket deri tani vlla. Okej, flasim për fushatën. Okej. Ja, pra, flasim për fushatën. Ata në fillim mos ideale tash ti. Mos bëj ato, çuni flamur nokës të ketë ideale. Kam shumë se në shumë njerëz që bën doktoraturën janë nga familje ndryshe nga unë ose disa të tjerë, janë nga familje që kanë bërë doktoraturë kështu. Edhe gjithë thanë, "Oh, babai punon për Nvidia." No, s'dua të punoj në Nvidia. Okej. Okej, King. Okej. Zgjedhja jote. Kurse këta gjithë një parti. Tash me çaj do sanduiçin. Okej. Çaj do sanduiçin. Ja tani do punojmë ato, mbaj veten se do të them si. Jo, deri vonë kam punuar shtria kablo, nuk bëja sanduiça. Kam punuar kështu backstage. Kam qenë AV person. Tani kthehemi tek mënyra se fushatës. PD-ja më gjithmonë gjem mënyra kreative për të më zhgënjur, nuk e di sepse është mendoj se është it's endearing, është se pse më zhgënjen në mënyra të pritshme. Për shembull ajo që vetëm me ne të futeni në Europë, I was like, "Oh, kjo është një gjë jashtëzakonisht toksike dhe e shpifur." It's you. It's you. It completely makes sense. Po, it completely makes sense. Kurse këta e di çfarë Shqipëria madhështore. What the fuck? Shqipëria, në ka gjitha gjë që mund thoje ti zjedh kopjosh Trumpin? Zjedh, është pak mungesë kreativiteti. Largoni fëmijët nga ekrani. Tash mua PS-ja jam në të njëjtën vim me ty. Më gjen mënyra të reja të më tregoj një gjë që më ka treguar gjatë gjithë kohës. Po, thjesht e bën pak refresh, i bën refresh atë tabit. Po doja gjen mënyra spektakolare për të më zhgënjur, domethënë gjatë gjithë kohës. Partitë e vogla, domethënë, më duket sikur duan, e kërcësh kur mësuesja thoshte ky s'do se po të doj, do ishte me 10. E ke parasysh kështu duken partitë e vogla. Kurse Lulzim Basha
literalisht gjen mënyra më të reja për në qarkarje gjithë kohës, domethënë, kur gjithë We were there first me Unikatilin, që e përmendëm Unikatilin kështu si ashtu, kështu që e ke parasysh nga dëgjuar Unikatilin kur ka qenë 11 doli Luli tash më bën të urej Unikatilin më ka qipë e kupton. Po pra, he was cool. Ma I swear shpivi to God. Unikatili më valla, e ke parasysh. I swear to God, he was Tash cool. s'dua ta gjej me Unikatilin. Ose kur shkoj te varrimi i vllajt, edhe aty me gjithë njerëz ta vllai ishte çun pjellsome. Ose e mendova një herë vetë thash, po ç'a prisje ti që ai mos ta thoshte këtë gjë? Ai mos ta quonte. Kuptoj pse e bën këtë moment. Se kuptoj pse më jo, si besoj Unikatili një. Pse ç'a prisje ti që ai mos ta thoshte? Ja, po plak është çfondori. Ai Luli nuk e di valla. E ke parasysh? Ai ose vërtet pi bar, domethënë ikën një javë në Amsterdam, Rotterdam ku vetë edhe vazhdon atje kështu bëhet lonz llaj edhe pastaj vjen si nga ata që kthehen nga India, white people after an India vacation, you know. I found myself there. Somebody spitting on me and chanting something. Ose është një medication ose një PR training, padyshim. Diçka një dorë ka. Ore është mendori më, kush është ky rrot mulliri, domethënë që thotë që shiko se ne vërtet kemi qef, e kupton? Po ideja është që duhet të ndajmë faktin që bërja e memeve jo domosdoshmërisht të sjell vota. Edhe në Shqipëri, pavarësisht se ne mund të themi që jemi cirk, edhe në Shqipëri prap nuk të sjell. Edi Rama pasaj del me dy sysen. Motrën ku ta kesh Edi Rama është disi më i bukur në të gjithë Shqipërinë, është disi më i vendi i dytë në të gjithë botën pas të pakut hitem. Map tani nuk më vjen valla, e hoqa nga playlista. E kupton? Ose njëta mama ato. Ai Nelson Berisha me atë ishte një tam koninat se jam komunista, nuk e di nga cila është ashtu, thjesht nga që më kanë inat se i kam inatun komunistat. Shpirt, nga gjitha vargjet, mos di me këta. Jo me këtë. Vetëm ti jo, e kupton, nxirr dikë tjetër, nxirr një të ri me atë domethënë është shumë e trishëm valla. Ore ç'është kjo çmendurim valla? E ke parasysh Shqipëria madhështore. E ke parasysh? Se ideja është që ti nuk e ke bazamentin valla, nuk është ti nuk e ke luksin të thuash Shqipëria madhështore përsëri. Sepse ajo do ishte vërtet goxha marketing spektakolar nëse Shqipëria me Saliun do kishte qenë madhështore deri diku. Edhe pasaj ti mund të thoshe, do ta bëjmë siç ka qenë atëre. Po ti thosh ti më ta bëjmë Shqipërinë si atëre kur kam qenë unë, do thoj të gjinam ç'a budallaj e ti. Këtë kam edhe njerëz se kuptojnë që kjo fushan ka bërë të kuptoj se sa e dhirë është kushtetuta shqiptare, që partia jonë, e këtë ka thënë edhe miku një përvasht Ariel Apostolit, ai debati. Përshëndetje Arielit. Ne përshëndetim shumë Arielin, ka thënë që ndarja e pushtetit në Shqipëri me drejt parlamentari me ekzekutivin janë njësoj. Në momentin që ti fiton zgjedhjet nuk ka, imagjino Margaret Thatcher, love to Margaret Thatcher. Mos t'i bëjmë njerëz me nerva, gjitha kemi pikat e dopta, po çera. Çfarë të bëjmë? Margaret Thatcher, imagjino, e ka humbur besimin e qeverisë vet. A imagjinon të ndodhi kjo në Shqipëri, që kryeministri të jap dorëheqjen se partia vet nuk është e pamendueshme. Më fal, për çfarë partie ke fjalë? Ku ka partia Shqipëri? Kryetari, okay. Përgjithësisht pra kjo që partia dhe shteti janë aq të ndara, domethënë aq njësoj, sa nëse fiton zgjedhjet, shteti dhe parlamenti është i yti. O miku im, një kartel meksikane, e kam shumë seriozisht, funksionon në mënyrë më demokratike se sa një parti shqiptare. Sepse në kartelat meksikane ka gjithmonë power struggle. A ke parasysh se po ti vështirë për shembull problemi më i madh që amerikanët nuk i luftojnë kartelit, domethënë sepse me një nga ata fispregat ka një deal, domethënë për se sa do kaloj ai dhe sa do vrasë, sa do bëj, edhe kanë merakun sepse në momentin e parë që ky tipi do hiqet, do zhvishet domethënë, do jetë një power vacuum që do krijojë makabritete nga më të mëdhaja. Në Shqipëri nuk ekziston plak. Në Shqipëri as nuk i shkon njeriu në mendje domethënë. E kupton sepse ai thjesht e ndjeu atëre që ta ulan balla, domethënë me ato cepat e vet mund të futej në një kuti domethënë dhe to fit perfectly like a satisfaction video. Edhe tha, di çka ke vllai? Ik më nxirr ca vota në fjerë mua. E pa që nxori vota në fjerë, e di çfarë do bësh ti? Ik më ro me diasporën tash. E ke parasysh, nuk ka në Shqipëri, nuk ka fare më vllai. E ke parasysh, kartelat meksikane do në ëndrrën e tyre më të njom, e kupton, që duhet të ndrojnë brekët 3 herë gjatë natës, nuk e kanë ndrruar ndonjëherë të kenë atë lloj pushteti që ka Edi Rama Partinë Socialiste, kaq.
e thënë si është nga pikpamja kushtetuese është shumë e pashëndetshme se si nuk ka një mekanizëm, nuk ka asnjë garanci që kryeministri duhet ketë frikë sa do pak parlamentin kur ka shumicën. Është E kundërta që ndron në Shqipëri. Gjitha parlamentet kanë frikë atë. po. Shiko, Miko, Ajo më shqetëson hajde shumë. bëjmë çik llafe grash dhe më kanë bërë një për pak ban në një grup këtu kur përdora termin llafe grash. E kupton? Përdora në kuptimin Oh, wow. tradicional, po nejse. Çfarë grupe shehe që të bëjnë banjë. Do t'i marrin çik me radhë tash se për të punë jemi sot. E kupton se gjitha kjo përpara miq të dashur ishte foreplay, nëse se. Okej, sigurisht do marrë me radhë janë kandidat për kryeministër of course që do flasin. Pikërisht. Tani le ta fillojmë me lëvizjen bashk. Miku im. Mendimi. Të ngacmoj unë për batuta, mos kemi rak. Është sikur e ka është e gjitha lëvizja bashk më duket si një ushtrim akademik se si një parti e majt duhet ta shprehë veten në një vend postkomunist. Është një ushtrim akademik, edhe hajde ta manifestojmë në mënyrë fizike për të thënë se sa mirë kemi bërë detyrën e shtëpisë, që ishte kjo eseja. Ky është mendimi për mua, nuk shoh asnjë vlerë për te asaj. Mendoj se një model i madh gjysor mund të parashikojë çfarë do të thotë ajo parti për çështjet më kryesore. Kështu që mua më duket thjesht pak e trisht, domethënë, sepse një pjesë shumë e madhe, një pjesë e njerëzve, domethënë kanë krijuar shpresë tek Arlindi vet, që është gabim duke filluar nga e para që krijon besimin te personi, po që kanë krijuar edhe një lloj besimi te lëvizja bashk, domethënë, që në fakt unë e kuptoj nëse do të mbështet së rinj etj. Unë vetë i kam mbështetur dhe i mbështes. Unë e kam thënë edhe hapur, domethënë që për hir të pragmatizmit, për hir që unë thjesht ta nuk dua më, domethënë, jam edhe i gatshëm të ndroj komunistat fake me komunista real, vetëm që të bëjmë një ndryshim, domethënë, nuk ka bërtham valla. Është një problem, edhe mendoj se kjo është koha për të diskutuar. Ideja e shtetit të madh si shërim për problemet e Shqipërisë është për mua shumë e cekët. Jo, është nga gabimet më të mëdha, e kupton? How many times sa shembuj të duan që një gjë e tillë nuk funksionon. E kupton? Nëse probabiliteti i vogël që kemi një fest të madh me sfera që ose janë qelç ose janë mut, po ti nuk mund t'i dallosh në prekje në fillim. Shumica sferave janë mut. Edhe sferat janë grupe njerëzish, po që grupe njerëz me interesa të përbashkëta, qoftë një kompani, qoftë një qeveri që është një grup njerëz me interesa të përbashkëta. Në ideja e një shteti të vogël është që gjithë këto grupe do bëjnë atë që do ndjekin interesat e tyre, qoftë bërja lekëve, qoftë gjetja rahatis, qoftë jetesa në qetësi, si e ke ti konceptin e të jetuarit, që ndryshon nga familja në familje. Ideja është që shteti është i vogël sa të gjithë njerëzit, domethënë çdo person mund të zgjedhë sferën e vet, ose janë sfera të ndryshme që ti zgjedhësh kjo është këtu, ose kjo ishte doli mut, do vendos një sferë tjetër këtu. Edhe kur e shikon vendin nga larg, është si një zëvendësim, një sferë me një sferë tjetër, për jo sfera gjehet. Sfera mund të shkojë në se si menaxhojmë autobusat, një grup njerëz si mendon si menaxhojmë autobusat kështu. Ideologjia e shtetit të madh është thuash që unë nuk dua që zgjedh disa herë sepse krijon mungesë stabiliteti. Unë dua që zgjedh një herë, do ta mbush dorën mirë me çat gjej, duke ditur që me shumë mundësi njerëzit do të jenë mut, edhe kjo është ideja që shumica e njerëzve janë të këqij, është pak herë majt herë djathtë, po shumica e njerëzve nuk janë të mrekullueshëm. Jemi dakord. Shumica e njerëzve nuk janë të mrekullueshëm, është shkelja më e saktë, po. Po. Po ti po thua që unë do zgjedh njëri e shumica do të jetë mrekullueshme, edhe nëse nuk do zgjedh më. Bile zonas nuk do e shoh çka kam zgjedhur sepse i besoj që gjitha këto sferat nuk janë as pak mut. Edhe këto sfera tani do vendosin se si gjithçka do ndodh. Kur ti si
si një lëvizje thellësisht e majt. Nuk I beson njerëzve të ndryshëm se si do sillen me njëri tjetrin ose se si a do e menaxhojnë mirë autobusin, a do e menaxhojnë mirë gjërat. Se këtë I ke bërë pyetje edhe Arlindit, prandaj po flas me transportin publik. A do e menaxhon aty? E ne duhet të besojmë ty, pra kur ti nuk beson se nëse zgjedh 100 sfera, gjitha do jenë mut. Unë duhet besoj që ti ta zgjerë sferën mirë, të gjithë jemi të verbër kur zgjedhim. Askush nuk e di çfarë ndodhen në të ardhmen. Unë duhet besoj që ti pas një uri supreme, në mënyrë fetare me sa duket, që ti di të zgjedhësh sferën mirë, një herë mirë dhe në mënyrë të shkëlqyer. Kurse nëse zgjedhin të gjithë së bashku, sfera I provojmë derisa gjejmë atë që duhet, ne nuk di kemi ta bëkemi këtë. Vetëm ti duhet zgjedhësh, edhe ti duhet zgjedhësh mirë dhe ti do zgjedhësh mirë dhe ne të besojmë. Kjo është ideja hajde ta bëjmë gjithçka publike, sepse ne e dimë se si bën, sepse ne kemi zgjedhur edhe njerëzit tanë e kanë këtë ekspertizë. Ideja sepse unë e mbështes demokracinë dhe pluralitetin është një algoritëm më I mirë kërkimi. Its search është një problem kërkimi për zgjidhjen e saktë. Pse duhet besoj unë që ti e ke gjetur zgjidhjen e saktë në thesin tënd të sferave, edhe ne duhet të ndalojmë. Kur unë mendoj se një shtet I suksesshëm, quajet të vogël ose të madh, është zgjedhja jote. Është ai që mundson kërkimin efikas drejt një zgjidhje më të mirë. Dhe mendoj se gjithçka që thot ai është pikërisht e kundërta kësaj. Po patjetër, po që sfera pak mut do e ham ashtu si është. Një nga pjesët ku unë nuk isha respekt, domethënë për lëvizjen bashkë në përgjithësi, ishte fakti domethënë që nuk e pranon ato që janë. Për mua do gëzonin goxhar më shumë respekt nga unë si individ, jo se ata kanë një interes të madh të I respektoj unë, domethënë, po thjesht kot për mua beta, që do I respektoja më shumë, në qoftë se të thoshin o vlla, ne jemi neomarksista, siç është Varoufakis. Janis Varoufakis e të hapur valla, nuk I rruhet fare domethënë. Unë jam valla neomarksist, kështu është shoh botën, kështu do ta bëj. Çfarë ta thoshin këtë, për mua do gëzonin një respekt pak më të lartë. Tani sa jaft mund të jetë një njeri të respektojë neomarksistat është debat tjetër, po që sa bujar duhet të jesh ti durash. Ku e humba unë respektin, domethënë, e humba tek ajo skena idiote me Blendi Fevziun, domethënë, një e para fare që bëri një gjest të shëmtuar, që ajo që tha ai është e vërtetë, e kupton, dhe unë e di që Blendi Fevziu nuk e ka marrë, është fakt që Blendi Fevziu nuk e ka marrë për atë arsye, të gjithë e dim, po mënyra se si ajo temë konsumua, duke kthyer gjithë qendrën e vetes, domethënë, kur ti trumpeton ditën që duhet të përmbajmë mesazhe dhe të përmbajmë zgjidhjeve dhe natën pasaj thoi që jo pozitizëm ke ftuar mua, ja merr kohën gjithë të tjerëve, e sakrifikon e bën kurban një emision të gjithë, domethënë. Dhe me keqja që I vuri kapakun, domethënë, kur I thanë ata që ke dalte A2 CNN, ç'a ishte ajo, e tha, po kush I shikon ata? E pra I shau, don mos e ka fshon dorën që tu shjen o plak. Që thashë me veten time piçke se mos e bëj. Keq taftosh, keq mos taftosh vëlla. Po taftosh do thotë, e kupton? Taftosh do thotë kush I shikon ata? Mos taftosh domethënë thotë pse s'më ftove? Unë ose të vrava ço ose të vrava. Ajo ishte një mikroprerje se si mund të jetë e ardhmja në ta. Ishte vërtet e frikshme, po. Vërtet e frikshme, edhe nuk e di. Tani, let mendoj, po mendoja dje se kisha trafik edhe isha shumë kohë në biçikletë dje dhe pata mundësi të mendoja shumë. Trafik në biçikletë, e kupton tash, e kupton. Imagjino sa po ishte sa I keq është trafiku, sa në biçikletë është e vështirë se nuk kalon don trotuar se të vën qom. Whatever, është don't call me one thing at a time. Sepse këtu fitojnë për herë, sepse për herë në Oxford fiton socialistat. Çfarë lidhje. Është 100%, jemi nga whatever. Unë zvotoj këtu, kështu që pse ankohem. Tani, ideja, se di pse llap kotun, I don't have a right to vote here. Se mund të pyetën në moment. Se di pse vëm të pyetje, unë jam askushi këtu. Edhe deri vonë isha askushi edhe në Shqipëri, por fal diasporës, fal nismës tjetër. Tani, po mendoja versionin më të mirë të argumentit të tij, që është kemi një shtet që mendon ekskluzivisht për qytetarët, e çdo impuls fitimprurë që ti ke për sferën tënde të influencës, ne do ta shuajmë sepse ne kemi zgjidhur sferën supreme dhe ne e dim. Edhe mendova që kjo të jetë, ai duhet të ketë kapacitete në trupin e vet, në grupin e vet, që të mund të tregojnë që kanë aftësi ta drejtojnë një vend në atë mënyrë.
domethënë çfarë analize, çfarë kuptimi duhet kesh në të gjitha aspektet se si funksionon një vend që të mund të marrësh ato vendime. Tani, a është e mundur? Është e mundur, ka ndodhur në vende skandinave, ndodh kjo, sepse kjo s'ka ndodhur në krijimet e tyre. Gjithë dim si kanë filluar vendet skandinave. They were not liberal, they were not social democracies, huh? At all. Fare. Ajo ndodh ku ka një varg të gjatë njerëzish që janë të lirë, të edukohen si duan, të eksplorojnë dhe të mësojnë sistemin, dhe kur ka shumë breza që nuk ka kjo ndërhyrësirë akademike që është në Shqipëri, kur ka shumë breza të tillë, Po. atëherë mund të themi që po krijohet një kuptim, një njohje kulturore e mënyrës se si shteti ynë dhe ne duhet të funksionojmë. Kjo duke ushtirur sikur jemi homogjen. Le të themi që jemi aq homogjen sa suedezët, që nuk jemi. Po le të bëjmë sikur jemi. I'll give you that. Edhe të bëjmë sikur jemi që ne të kalojmë në atë mënyrë që të zhvillojmë cultural cognition, që është term i vërtet. Cultural cognition si një grup për më të mirën tonë përbashkët, dhe të dimë se si kjo mirë përbashkët manifestohet në një parti, duhen shumë breza që të jetë e mundur. Ky do ta bëj për 3 muaj, se 3 muaj bie, po fitove duhet ta bësh për 3 muaj që të fillosh qeverisin apo jo. Pra, këta pretendojnë që ta bëjnë me njerëz që as njihen një herë, kur ky ka një nga degët më të padobishme në botë, që dega e historisë së mendimit modern. është degë komplet kot, është pedagog i një seminari komplet pa lidhje. Ti ishte matematicien edhe mund t'i vija pak vesh. Fakt, matematicieni vërtet, jo si Skënder Gjinushi, kuptohet. Edhe ideja sikur ta kishte këtë mund të dëgjoja, por ti kur nuk e asnjë provë të kapacitetit tënd për të zhvilluar këtë tru kulturor, atëherë pse duhet të kushtoj kohë dhe rëndësi ty? Kur premisa jote është fare është fruti i pemës helmuar, që është pamundësia e krijimit të këtij truri kulturor. Them tru kulturor se nuk e di përkthimin tamam, por është cultural cognition dhe termi është formim kapaciteti. Edhe nuk e them formim kapaciteti si këto Dare Mashemolli që janë pak marksista, pak të majt, e them në mënyrë reale që nuk dim se si duket një grup njerëzish që janë të aftë të marrin ato lloj vendimesh në atë shkallë. Thjesht nuk kemi shembuj. Të mbyllim sytë ta imagjinojmë nuk mund. Un kam një problem jashtëzakonisht edhe nuk e di duhet të ma shpjegojë një njerëz me moll, domethënë që të ndryshoj mendim për sa i përket kësaj. Un jam si Blon, jashtëzakonisht kundër personave domethënë që janë gjithkohës në një post, e kupton? Un jam kundër të vësh në krye të një shteti apo në krye të çfarëdo lloj gjëje, domethënë një dikë që ka qenë profesor gjithë jetën, që ka qenë gjithë jetën e vet në një post, një hierarki nga sipër poshtë, pavarësisht se si ai mund të bëjë edhe orën e tij të mësimit shumë të mirë, mund ta bëjë edhe me pa hierarki fare duke folur me studentë si shok, por gjatë gjithë kohës de facto ai është lordi në atë dhomë, domethënë. Ai person nuk është i provuar në treg të lirë, më vëlla. Unë këtë e kam problemin. Me këtë fillon, domethënë, dhe në qoftë se nuk jepet përgjigje kësaj për mua, domethënë, nuk bëhet jo ai, po asnjë tjetër. Mund të jetë dhe një inxhinier ndërtimi nesër, që ka mbaruar inxhinierinë e ndërtimit, të është futur ka pastaj bën ku dëgjon, direkt mbas masterit ka dhënë mësim si ndihmës etj dhe sot sa jetë është profesor se ka bërë gjëra të tjera. Jo vëlla. Jo. Ti mund të dish shumë mirë gjitha aftësitë e betonit edhe sa ditë duhet në teori, domethënë, po nëse ti nuk ke qenë në teren, nëse nuk ke llogaritur asnjë gjë, unë nuk të besoj sepse ti je në një flusk. Ti nuk e di se si funksionon në të vërtetë. Se si vjen se shumica këtyre argumenteve, dikush që është një ekonomist më edukuar se unë, shumica këtyre argumenteve bëhen nga vetë të majtët. Shumica argumenteve që unë po bëj, edhe termat që po përdor, janë nga ekonomist që botojnë në journals marksiste. Edhe prap, duke i përdorur termat e tyre vetë, mjafton që të tregosh se kjo parti që në Shqipëri për momentin po merr pak buj, nuk ka kapacitete për të deliver, për të dorëzuar atë që ata premtojnë. Kaq, edhe kur ti si një parti nuk më bind që e kapacitet për të bërë atë premtimin e madh që ti jep, atëherë mbaron historia. Ti nuk ka askush që ka si shteti që ta ketë vërtetuar me jetën e vet, jo.
po qoftë të ketë shkruar një artikull ose një kontribut akademik që do t'tregoj se ata e dinë se si duket. Thjesht nuk është. Normalisht të lidhet me gjitha të tjera që po thoshin që parë dhe me firimin e titujve akademik, më vëllai. Ke parasysh se mund të jetë njëri ku ka bachelor, ku ka PhD, ku ka shkruar 4 libra. Nuk i plasë të rapi njeriu vëlla, duhet të jesh efektiv. E kupton? Sepse ne ty nuk po të marrim tash të marrim Uliat Brdicën, të na bëj gjysmore komedia. Po ta marrim Uliat Brdicën, na tregoj, domethënë të na shpjegoj neve plebejve se si funksionon AI. Po, kjo nëse do flasim për këtë gjë, okay, në rregull. Po. U që të marrë Uliatin, ta bëj kryetar shtetit, dale, vllai. Drejt. Çka ke bërë, kupton? Se e dim tani domethënë gjëra very exciting week, very exciting week për njerëzit jashtë Shqipërisë. Menduri. What do you mean shtet policor, vaj? What do you mean gjendje emergjence? E kthejmë që mos i bijem shumë njerit. Nisma Thurje. Po. Nisma Thurje, Endrit Çabani dhe Pano Soko. Kam qenë i ftuar te një emision kështu, un isha remotely që bashkova se duhet i deklarojmë këto konflikte. Dhe aty ishte Endrit Çabani i ftuar, edhe po flisim për problemet e titujve akademik. Më thjesht po them se është edhe nëse është public record ka ndodhur. Se di, nuk e di ashtë YouTube, mund t'jetë YouTube, pas se kam parë ashtë YouTube, është një emision me Betty Newman, se di si e ka emrin. Ajo gruaja kishte emrin Betty Newman, këtë e di. Po kaq. Ishte me ftesë të një miku përbashkët të Taolant Mukës, që profesor doktor Taolantin e kam jashtëzakonisht respekt edhe shembull në shumë gjëra, edhe shpesh i kërkoj mend biles. Dhe aty, domethënë, ishte goxha pozitiv kur i thanë që dhe ky ka se edhe Endriti ka studiuar për shkenca politike në Oxford. Dhe u tregua pozitiv, që nuk dua ta them këtë që pata një bashkëpunim të mirë me të. Siç ke pas edhe ti. Thën kjo, at the end of the day, edhe ky për shkenca politike si qori ka mbaruar. Dhe përveç se më pëlqen disa analiza socialdemokrate që bën si edhe një herë si ushtrim intelektual më shumë, si lexoj këta ekonomistët e majtë si ushtrim intelektual, si lexoj këtë The Dawn of Everything të David Graeber si ushtrim intelektual, nuk do më thënë që unë e jetoj jetën sipas mendimeve të tyre. Si lexoj këtë në Old Malcolm që me këtë it happens që Janis Varoufakis tash të teknofeudalizmi më shumë disha mezi po e lexoj. Po. Thjesht për gjimnastik truri. Thjesht ai e bën Janis Varoufakis, ai nuk kupton si funksionon cloud compute. Dikush duhet t'ia shpjegoj për një 10 minuta, and I think it will change disa nga leksionet e tia. Thjesht dikush duhet t'ia shpjegoj se ka parë ti zemra, ai nuk kupton se si funksionon shpirti i njeriu, jo më cloud computing. Cloud computing he really needs to reaffirm some stuff. Tani për Nismën Thurje, mënyrën se si fletë ndryshon duket sikur prapë si një ideja e atij ushtrimit akademik që do kemi një tribunal për pronat, tribunali do ta ashtu, se zgjidhja jote është të krijosh një institucion tjetër, zgjidhja e institucionit që nuk funksionon është do krijojmë një të ri, po ky do jetë i mirë. Okej. Nuk ato pyetje që i bëra dhe unë, domethënë edhe që më tha që ka mjaftueshëm prokurorit dhe gjykatës të ndershëm në Shqipëri, që unë nuk e besoj valla. Më fal mua tash ti, po unë nuk e besoj. Tani ti e ka thënë tribunalin apo jo? Më duket se ti e ka thënë, nuk e. Te unë, që i thashë ku do t'i gjejmë gjithë njerëzit që do bëjnë këtë punë, edhe më tha që kemi mjaftueshëm, e kupton? Hajde gjej. Pra problemi i zgjidhjes së të majtëve që ata kërkojnë, domethënë një prerequisite i politikave të majta është ekzistenca e njerëzve të shenjtë, ekzistenca e njerëzve të padiskutueshëm, për të cilët nuk ka nevojë për mekanizma verifikues dhe kontrolli. Çdo zgjidhje e tyre it boils down to that. Dhe unë mendoj që është më e rëndësishme që të mendojmë për mekanizmat e kontrollit, se edhe kemi një bisedë të mirë për ato, sesa në këtë ndjenjën fetare të ëngjëjve. Nuk më jep shumë shpresë. Patjetër. Kaq e kam. Kështu që çdo zgjidhje që shkon tek kjo, jo se i diskreditoj 100% atyre zgjidhjeve, po çdo zgjidhje që është e tillë më jep pak pesimizëm.
Të them diçka sepse domethënë që se kjo duket tash se unë kam folur, e kam pasur një bisedë jashtëzakonisht shumë të kënaqshme me Ndritin, ishte edhe jashtëzakonisht shumë i gatshëm dhe për të jam jashtëzakonisht shumë falendërues, domethënë sepse u kënaqem me atë bisedë që bëm edhe unë mora disa përgjigje. Mbasi jo të gjitha, pa mora shumë nga ato që doja të merja përgjigje. Por unë një gjë më ka, domethënë unë dua t'i futem fare në këto gjëra që the ti, domethënë se i the bukur vetë, qëndrojnë. Unë kam një problem më shumë marketingu me atë. E ke parasysh? Mbase nuk e bën në mënyrë të vetëdijshme, domethënë, po e Ndriti që mua më ka dërguar shumë veta në këtë si me mesazh në Instagram. E Ndriti i pasqyron njerëzve një moral high ground. E kupton? Një Ndriti i bën njerëzit të ndihen keq për veten e tyre. I bën ata të ndihen sikur këta nuk arrin as ta prekin me gisht, domethënë që kjo është shumë gjë negative për një politikan. Po. E rësish, nuk e din nëse e ke vënë edhe ti. E ka këtë, domethënë ajo që kam kjo është krejtësisht personale, po nuk më pëlqen kur njerëzit vendosin në xhaketa, sidomos në një vend si Shqipëria, gjëra që indikojnë që kanë shkuar në Oxford. Nuk më jep një ndjesi shumë ashtu. Unë jo vet, unë edhe prindrit e mi kam thënë mos bëni si këto, jam prindrit amerikanë edhe njerëz të budallok amerikan, veshin bluzat e shkollës ku kanë çuar fëmin. I them, as të NYU, as një institucion ku kam qenë i punësuar, mos vishni. Vishni bonusi joni, Cornell Uni, si ai që është kryetari i bashkisë që është në Burg, ja kam harruar emrin. Si ka emrin ai kryetari i bashkisë. Bonusi ai, vendosni emra universitetesh që snifni askën, që s'keni shkuar as ju as fëmia juaj. Thjesht tot mos i bëni sepse krijon një bisedë që nuk ndihmon askënd përveç se krijon mburrje të pa. Po nuk është se ka ndonjë vlerë, ke parasysh. S'ka ndonjë vlerë, kam shumë kam pasur një dy bluze, i kam thënë babit këto mbaj kur të vesh nga Ollind. E kupton kur të krahasisësh Ollind ose ndonjë gjë tjetër për punë. Mos nuk janë, domethënë, shiko, nuk ndihmojnë asnjëri këto. Kam një goxha kontradiktuese për shumë njerëz, por për mendimin tim është shumë e qartë. Unë kam zakonisht shumë respekt, domethënë kolosal për studiuesit. Kur janë studiues, qëndrojnë studiues dhe studiojnë dhe nxjerrin kanë një output, kanë një produkt në fund për publikun që publiku të përfitojë sadopak nga kjo. Nuk ka rëndësi se në çfarë mase, por ti në një mënyrë apo në një tjetër duke bërë studimet e tua, duke qenë ekspert në një fushë, duke qenë i ftuar, domethënë mund t'ia shpjegoj Uliadi me dy fjalë të holla, një gjyshi 80 vjeç se çfarë po ndodh tash. Respektin jashtëzakonisht shumë të madh. E kupton se në fundit po ta vësh re, domethënë nuk është se ka ndonjë lek pafund, nëse nuk je i financuar nga Pfizeri për shembull. Ups. Po që është diçka që e bën për kënaqësinë vetjake, normalisht se nuk e bën kot njeriu, po është sakrificë deri diku. Por unë nuk kam respekt, domethënë, kur del nga shinat. Jo sepse unë jam i mendimit që pse ky është studiues për këtë dhe s'du të flasë për tjetër, as pak. Por mënyra se ti futesh, domethënë nuk mund të futesh me të njëjtën ekspertizë ti Uliat, për shembull, që ke në robotics edhe në AI, të futesh me të njëjtën ekspertizë të debatosh me mua tash se cila është mënyra më e mirë për të drejtuar një projekt. Mund të debatojmë gjithë natën, do të ishte diçka shumë e bukur. Po është gjëja më humane, unë jam shembulli perfekt i kësaj, më shumica e gjërave që unë flas në podcast, unë s'ja kam iden. Edhe flas me domethënë qëllimi i parë është t'i blej mendjen tjetrit, se çfarë mendon ata, e ta shikoj se si mund ta përdor unë këtë. Domethënë çfarë mund të përfitoj. Deri diku kjo është në rregull, e ke parasysh? Por pasaj nëse ti futesh që thua që jo po se kështu, jo po se ashtu, sepse ne kemi qenë atje, ju keni qenë këtu, e ke parasysh, ne kemi pasur që në atë kohë ne kemi qenë më të mirë se ju, jo më tani që do jemi akoma më të mirë se ju. E ke parasysh, këto gjëra nuk e ndihmojnë, përkundrazi, jo vetëm bën një dëm mua, se mos më bën asnjë lloj dëmi, më shumë dëm i bën vetes, ai do të zgjidhet, e kupton? Nuk dua unë të zgjidhem, e kupton? Është nuk më ngroh kur krijon një, domethënë ato krijojnë një hierarki dhe vendosin veten në majtë e saj hierarkie pa të thënë ty se kjo hierarki ka ekzistuar ndonjëherë para se ta shpiknin ata. Edhe është e padrejtë. Është e padrejtë kur e bën në marrëdhënie, shpesh njerëzit e bëjnë marrëdhënie me njëri tjetrin, le më pastaj kur është në rang institucionesh. Kjo nuk më pëlqen. Edhe këtë kam vënë re te partia tyre. Prandaj nuk më kthehemi pastaj mund të shkojmë tek Adriatik Lapaj, se atë e ke intervistuar së fundmi. Atë intervistë në fakt e pash.
se e gjova kur po haja bukbile, se kështu që e mbaj me pak më mirë. Do të them diçka, vetëm diçka do të them përpara se të thosh për Adriatikun. Un mendoja, domethënë se e kisha kuptuar që pse njerëzit e pëlqenin Adriatikun, deri në momentin që fola me ata dhe aty e kuptova vërtet që pse ata që e pëlqenin dhe e simpatizojnë. Po më thuaj. Adriatiku mund të ketë mungesa, domethënë në shumë lloj gjërash, domethënë edhe unë me atë ndahem në disa zgjidhje që ai ofron etj. Por ndryshe nga ata dy të tjerët, për shembull, Adriatiku për shembull nuk ka problem të futet në lut, e kupton? Edhe ai me këtë ja ka bler mendjen të gjithë, unë deri tani jam kështu 85-90% i bindur, domethënë. Ka krijuar përshtypjen që nuk ka qef të bëhet, nuk ka problem të bëhet pis. Pavarësisht se thoshë po nuk merrem unë me jetën e private të njerëzve etj, por prap, domethënë në momentin e dur i jep fikse vë gishtin atje ku është plaga. E ke parasysh? Edhe ka treguar vërtet që nuk nuk i intereson, domethënë të ndihet me tjetër, pavarësisht se e shet veten gjatë gjithë kohës, sikur është zgjidhja e çdo gjëje, domethënë. Prap e krijon atë fasadën që unë jam si ju valla, e kapësh, unë jam e kupton nga Balta. Edhe me thënë drejtën, kjo merr më shumë vota se një person që thot unë kam studiuar në Oxford, kështu ju lutem nuk do jem si Fanoli, është një pyetje që thana, do jesh si Fanoli, apo kujti unë nuk duhet të jesh kurrë një pozitë ku krahasohesh me Fanolin, qoftë për mirë, qoftë për keq. Asnjëherë. Nëse unë dhe Fanoli jemi në të njëjtën fjali, përveç kësaj që po them tani, diçka nuk e kam bërë saktun. Nëse po përmendemi njësoj. Se kam pasur historie që më ka thënë je si Fanoli, asnjëherë nuk më zhduk ndonjëherë kompliment. Nuk më zhduk kur kompliment. Nuk është kompliment krahasohesh me dikë në shumicën e herëve. Po, sidomos Fanoli. Po ti ishte një penis do i thoja, Vazhdoj, Adriatik Lapaj. Adriatik Lapaj. Nuk, ku t'jene ka këtë një që i gem ndaj si një kështu në sikleti kur tha, unë po të kem unë një që është i korruptuar, përveshi shkoj atje dhe është, jo, nuk lutem. Ti do kesh korruptuar, përveç të shkosh. I ka këto populizmat pak kënaqshme, sigurisht merrit për qesh kur tha s'bën komunistat në sy të lëvizjes bashk. That was fucking fire. That was, e kupton. Po e kupton tash i plako sa ose i talentuar ose i ka dikë që i ka dhënë një kurs domethënë për këtë lloj gjëje, sepse e tha atë bëri super meme atje domethënë. Edhe në podcast po që jo se ajo ishte ofendim nga ana ideologjike, unë s'kam probleme me personin, e kupton? Është çmendurim valla. Ja, jo, atë e ka, domethënë he was able to tap into, domethënë se shpejt të tap into që e ka gjetur fizikisht aty pikën, e ka gjetur fix pikën se si çfarë e foluri pëlqen shqiptarëve. Tani pastaj është debat pak më i thellë ky, a duhet të jetë qeverisja një mjet që shikon përpara apo një mjet që mat pulsin edhe i kënaq njerëzit aty ku janë. Apo duhet të jetë një vendit bëhet kuvendi migo. Apo duhet të jetë një vegël abstrakte që i jep njerëzve, domethënë i merr është mjaftueshëm retroaktive sa ti marri me vete. Po jo aq rishkurtër sa të mjaftohet me populizëm. Është një ndjenjë fërkimi pak e vështirë për të zgjidhur. Por nuk e di nëse Lapa e mendon kështu. Mendoj se ai në mendjen e vet e ka zgjidhur këtë. Edhe nuk mendoj se mënyra se i ka zgjidhur ai është ajo që më kënaq mua. Kaq. Çfarë është problemi jot kryesor me Lapaj? Më duket në fund të ditës Shqipëria bëhet. Nisma Shqipëria bëhet. Është pak populiste në një sens. Është shumë populiste, nuk e Po, shumë populiste në një mënyrë që mbase mund të jetë e dobishme për të fituar zgjedhjet. Kështu mbase nga kuptimi qëllimi që të fitojmë zgjedhje, them se ka bërë disa vendime të një pasnjëshme të duhura ose net pozitive. Nga mikroja është ky personi i duhur për Shqipërinë dhe për Shqipërinë që unë do doja të bëhej, atëherë mbase jo. Po këtë dua ta them unë çdo ditë dhe jam më shumë i bindur që nuk dua të kthehem në Shqipëri, që nuk I don't know how much skin I have in the game për thënë ashtu. Unë do votoj si qytetar se atë më jep drejt kushtetuta, po për vizionin tim çfarë do doja unë që vendi që nuk do të jetoj kur të ketë, nuk mendoj se është Lapaj. Po jap si kontekst.
Po jap si kontekst që do ta bëj më vonë këtë pyetje. kjo po vjen nga një person që në çdo hapësirë publike mundohet të sabotoj karrierën e vet të ardhshme politike. Un dua që gjithçka që bëj tani të djeg varkat e të qenit politikan. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Dua që të djeg varkat. Fansat e historisë, romakët në Britani. Vazhdojmë. Yes. Edhe romakët edhe normanët. Ndodh shpejt në brigjet britanike që digjen varkat. Ndërta, përveç tani që vinë shqiptarët. Kur vinë shqiptarët shpohen, se janë me gomone. Disa përdorimshe. Po. Dhe ideja ime është shumë gjëra që bëj që ndoshta mund duken si krijon indignatë ose si rage bait. Është shumë e rëndësishme për mua që unë të djeg çdo varg të kthimit tim në Shqipëri në pozicion publik. Që edhe mendoj se është zgjedhja e duhur. Prandaj po e them këtë për t'i dhënë kontekst mos pëlqimit tim ndaj lapajt. Ne kuptoj. Agron shej. Po mirë, agroni mirë. Agroni thjesht është pak është si një embarrassing dad energy. Ka një ide që shikon si shikosh një person plak që turpron veten kur doli aty duke shitur ose duke i dhënë makinës ashtu. He's socially awkward. E ndonjëherë më jep kështu një para atje që nuk ke pse ta thuash. Mos ose kur diçka i thot dikush diçka e ti mendon 20 batuta që ai mund thot, ai zgjedh mos thot asgjë vetëm qesh, thua, "Oh!" Edhe më thanë disa njerëz që kur domethënë fillon nuk ka këtë fjalime si i bën lapaj që i fton gjithë që njerëzit domethënë e ka turmën në kontroll. Ky nuk e ka këtë, është si një komedian që po i humbet turma jashtë kontrollit. Është një gjë që shumë komedianë ndjejnë, sidomos në Shqipëri që njerëzit ose nuk kushton vëmendje ose janë të dhunshëm, e ndjen sikur turma po të ikën e ti fillon edhe e sulmon pak turmën ose mundohet ta marrësh me vete me zor. Po kjo nuk funksionon. Unë do të thëja edhe as komedi nuk funksionon shumë, pavarësisht se Tony Hinchcliffe mund të thotë kundërtën. As në komedi zakonisht nuk funksionon shumë, po definitivisht nuk funksionon në politik. Edhe ky sikur e ka këtë sikur mundohet he gets defensive sometimes kur debaton me njerëzit. Duhet kesh lëkur. Është goxha, është shumë biznesmen për që politikan. Duhet kesh lëkur pak më të trash. Mendoj se e ka atë sistemi si duhet negociosh ashtu nga pikpamja transparente e një biznesmeni i suksesshëm, po nuk e di se sa përkthehet kjo në politik. Këtë, edhe pastaj ka bërë këtë personi dytë në listë, pra personi që pas ti kam pak mundësi të jetë deputet, është një nuk është profesor, edhe pse quhen profesor, ka bërë bachelor dhe master master artesh, një vjeçar në Angli. Okej. Pra nuk është profesor, pavarësisht se e quhen profesor, si quhen profesor trajnerët e basketbollit në Shqipëri. Më duket sikur është zgjedhur ose mënyra se si është trumpetuar kandidatura e tij si fëmia e personave që kanë qenë persekutuar. Pra një person që është personi i dytë te mundësia, Herald Capri. Okej. Tani, un jam shumë politikisht me argumentet e tij, shoh vlerën e argumentat e tija. Sidomos kur foli kur debatoi me këtë televizjes bashk, me Arlin Qorin, ishte për mua një debat i fituar nga ana e Heraldit. Dhe në mënyrën se debaton ashtu, edhe mënyrën se si ka kritikuar disa zgjedhje elektorale të PS-s, jam dakord. Mendoj se ka brum. Thjesht se si më duket që kjo partia antikomuniste, edhe Agronshej është i vetmi që është me të vërtetë antikomunist, se i ka vendosur lekët aty ku ka gojën, edhe ka thënë, ka krijuar edhe kujto pikal, edhe institucionin Lumos Këndo, gjëra që jo çdo kush mund t'i bënte. Prandaj këtë ka Agronsheja që askush nga këta tjerët s'ka patur byth ta bëj. Po, s'ka patur byth ta bëj, të dy janë në gjithë ato vite. Fort, po. Kështu që atë e ka kujto pikale dhe institucion Lumos Këndo edhe akademikët që kanë mbështetur dhe puna e tij është 1 milion herë mbi këta çlirimtarët e Partisë Demokratike që çdo 2-3 vjet nxjerrin një djalë shkodran që thotë se na ken, whatever. E kanë se dis gjithmonë është një shkodran 25 vjeç. Prandaj do të djegësh urati se ke hall mos merr ndonjërin në telefon, po hajde na thonë ai Allah. Dua të di shumë më shumë mua që
Kurdo që ta përmend emrin thon fuck no. Shaban më. Prandaj jo. Prandaj, po edhe për Partinë Demokratike, ta lëm për fund, e prapa edhe njerëz se dua të them ka shumë probleme se si ajo parti familjare. Po për këtë më duk sikur si një DEI, kjo Diversity, Equity, Inclusion, që tani po kritikohet, më duket sikur këtë zgjidhje bëri edhe Partia Mundësia, që po zgjedhin dikë sepse ka një jetë të vuajtur. Edhe mund mos jetë arsye pse e kanë zgjedhur, po fakti që ashtu kanë zgjedhur, ashtu po e shfaqin, nuk më pëlqen. Nuk është se dikush ka më shumë vlerë se i ka patur prindrit e persekutuar. Le që ti kesh prindër persekutuar nuk tregon që s'kan qenë komunista një herë. Le ta specifikojmë këtë. Nëse komunista që janë persekutuar shumë herë më shumë se sa të tjerët. Nuk tregon që ata nuk kanë qenë shtypës në fillim vet. Kështu që këtë base thjesht nuk ka qenë komunista mjaftueshëm. Po ose ka qenë më shumë se duhet në drejtimin e gabuar, siç ka ndodhur shpesh. Patjetër. Dhorale ka qenë persekutuar dhe ka vdekur staliniste. Kështu që mos të avash me këto. Nuk lahen këto ideja që jo po mëkatet lahen nëse një brez ka qenë burg. Është pak si pa lidhje. Ose biem dakord që është problem, edhe mbet akoma problem, ose nëse u lakan mëkatet me burg, atëherë ka edhe mënyra tjera të larjes mëkateve. Edhe nëse mendon që mëkatet lahen vetëm me burg, atëherë nuk je më i mirë se persona që ti po kundërshton. Kështu që sido që të jetë, kjo ideja që si e mirë më ndërrish njëre para fare, nuk janë rregull, patjetër. Po ideja për shembull që fakti që e ke patur prindër persekutuar, kjo e bën gjithçka që thua ti të shenjtë, është shumë idiote. Edhe nuk dua që të krijohet ky precedent që, okay, tani këta njerëz që kanë vuajtur, familja e tyre tani këta kanë një peshë më shumë ose duhet i kanë reparacione, kjo nuk më pëlqen, sepse nuk funksionon gjërat ashtu, nuk është si shenjë dalluese mjaftueshme për mua, se fakti që kishin një persekutor mund të kesh qenë zogist, mund të kesh qenë prap një partizan që ndodhi që përdhunoi njerëzit dhe gabuar, është e pamjaftueshme për mua kjo. Kështu që nuk refuzoj të jap respekt specifik dikujt që vjen nga familja e persekutuar, siç refuzoj që të trajtoj si kafsh fëmijët e sigurimsave. Do ja vën duke herën e kaluar bashkë në këtë domethënë. Fakti që gjyshi jot ka vuajtur të bën ty të jesh njëri i mirë, e kupton? Dhe ne refuzojmë. Të dyja anëve do ja vën duke, padyshim, edhe do bëj totale me ta, do bëj shaka me ta sigurisht. Por nuk është se unë përfitoj duke e vënë pjedestal dikë sipas shkakut të vuajtjeve të tyre. Po, nëse kanë kryer burg politik, njerëzit duhet të dëmshpërblehen dhe të ndihmohen. Edhe njerëzit që kanë krijuar atë sistem duhet që të gjehet një mënyrë që të mbahen larg krijimit sistemeve të tjera. Ose njerëzit që kanë atë lloj besimi duhet të mbahen larg krijimit sistemeve të tjera. Po tani asociimi yt first hand, second hand me dikë që ka vuajtur për një arsye X, që ne nuk e dim, se ti po thua thjesht përsekutim, nuk mjafton për mua, nuk është. Pra, kështu që kjo nuk më pëlqen që e bëri partia tyre. Ndoshta po tregom edhe kështu nitpick unë, ndoshta po tregom shumë tek anjozun që po ndoshta është problem që po bëj gjëra. O zotëri, ti je votues, më ti votosh nesër, nëse si ti tek anjoz kushdo je. Mendoj mos po bëhem pak si i parasyshëm se çdo gjë që bëj them, po sikur të ishte bërë në cilën anë të isha unë, po të isha në komunizëm. Mbase është pak convoluted. But that's not the fucking point. We're not in communism. Plakon do të rregon tash na ishte se çfarë ishte, na ishte një kombishte tash, shikoj. Që nuk më pëlqen kjo zgjedhje e tyre. Nëse është një mundësi tjetër, nëse është një mundësi. Nëse është një ashtu tjetër, nëse është një arsye tjetër shumë mirë, po fakti që trumbetuan ai shumë si fitori që ne kemi vendosur një fëmijë të persekutuarve, më duket pak pa lidhje. Ose të paktën ose ka fëmijë persekutuar që janë më suksesshëm, zgjidhni ata. Mos më sillni një gazetar që ka bërë master jashtë, unë duhet të prishem se i ka patur prindërit e persekutuar kë. Avash. Shikoni se në cilin pell jeni. Këtë kam për Partinë Mundësia. Politikisht me argumentet e tyre, unë kam më shumë rezonancë se me argumentet e tjerëve. Thënë kjo. Edhe unë po nuk ka ftuar akoma në fakt. Personi numër 2 i Partisë Mundësia, edhe ajo është një arkitekte e arrirë që prap ka bërë argumente me vend. Mos ta bëj enigmatik tash, na thoj emra, për kë ke fjalën?
Po personi i tretë, nuk janë emra që gjen, Barbara Doda është personi i dytë i po, mua më pëlqejnë ato materiali që nxjerr online. Po, ka thënë ka bërë atë gjën që i tregon çmimet ashtu. Duket si gjë me substancë, prandaj. Por thënë kjo, un jam pesimist e gjithë njerëzve që i futen full time politikës, nuk e di si më duket. Gjermanët thonë es gibt immer Luft nach oben. Që do të thotë ka akoma për të arritur, ka akoma për të përmirësuar. Po të paktën më jep më shumë kështu kur dikush i futet politikës, kur ka një set aftësish që nuk e bën të ketë nevojë që të jetë politik. Një arkitekt nuk ka nevojë të jetë politikan. Pikërisht. Mund të haj. Po, një profesor shkencash politike may as well të jetë politikan se profesor shkencas politike do jetë. Prandaj një politik, një biznesmen milioner që e ka mbyllur për veten dhe familjen e vet për një ose dy breza, nuk ka nevojë të jetë politikan. Prandaj kam pak më shumë besim ndaj njerëzve që nuk e kanë të nevojshme këtë pushtet. Ajo është nevojshme pra që janë të arrirë deri diku në jetën e tyre, nuk e kanë të domosdoshme. Më jep një lloj Po do e ftoj edhe unë Goni, se se kanë ftuar akoma. Domethënë kanë ftuar ata të tjerë, domethënë Arlindi tha do vi, su bë më i gjallë, pastaj e kujtova 1-2 herë, pastaj më plasi mua më lusin. E ke parasysh edhe si kujtova më. Edhe për pensionet jam dakord me logjikën e shehajt. Nuk është se po bën këtë budallikun e PD-s që hajde bëjmë gjithë si dozh, se hajde bëjmë gjithë si republikan. Kur Shqipëria nuk e ka patur kur kapacitetin për të prerë institucionet që po pret Amerika. Domethënë, ti do të vrasësh diçka që s'ka ekzistuar kurrë, është pak pa lidhje kjo. Do krijojmë një parti për të vrarë globalizmin. Po. Këtë tha dhe që arrim dhe te e fundit se me ata fispreda të qeverisë nuk do harxojmë kohën fare, po. Arrim tek e madhja domethënë dhe këtë tha edhe Orita të kemi diçka të tillë. Edhe mendoj me veten time. Po më ja bëre një dozë. Ç'a mundi do bësh domethënë? Tani nëse ti mendon se dozë do funksionojë në Shqipëri ashtu siç funksionon atje, ti literalisht për 4 ditë ngelesh pa institucione. E para fare, e kupton? Pastaj çfarë do kontrolloj domethënë? Kush do kontrolloj kë? Ore Azmir Duleviç mua më ka thënë atëre ata kur kontrollojnë punimin elektrike nëpër pallate japin ma jep mua aty ku ledimin se ta kam dhënë urën e kaluar. Ti tash do kontrollosh institucionet shtetërore. Ti nxjerr dot një vil me dokumenta të rregullta. Pyetja shqiptarëve nuk duhet të jetë çfarë do bëjmë ne po të ketë Google Shqipëria, domethënë që masturbime intelektuale të socialistëve. Që ashtu janë, masturbime, gjëra që ti mendon për qejf që nuk është se ekzistojnë në të vërtetë. Masturbime intelektuale si partitë e majta ekstreme harrojnë që po zgjidhin një problem ku ne s'kemi as kapacitet që ta krijojmë. Duhen disa breza mbase një qeveri më të vogël ku ka arsim të mirë, ka mënyra të larmishme të arsimimit, ka mënyra për të ndryshme biznesi, që të krijohet kapaciteti që ne të kemi mundësi të krijojmë një diçka si USAID që pastaj ta heqim, ose të kemi një kompani si Google-i që të mendojmë se si ta peshkun e tigarin në zjarr mollë. Po, se nëse ka një Google në Shqipëri si do bëjmë ne për ashtu se shqiptarët duan të ikin pafundësisht, këta duan të jenë si një parti që ka hall pse po na vijnë ka shumë njerëz. Shqiptarët po ikin, ti ke hallin le të jemi si Partia Republikane që do t'i pengojnë njerëzit nga ardhja. What? Nga gjitha partitë ti zgjedh këtë që është e kundërta asaj, edhe një gjë tjetër që duan t'i ftojnë njerëzit që punojnë në teknologjinë e informacionit, ata thanë teknologji inteligjente, besoj e kanë për informacionin. Duan t'i ftojnë patronazhizmin ata po nejse. Duan t'i ftojnë këta ka thënë edhe PD-ja PS-ja, kemi qartë, të dy e kanë përmendur. Duan të krijojnë idenë që hajdeni se ka më pak taksa. E programi i PD-s është shumë socialist. Let's agree with that. Do japin lek njerëzve, lek ty, lek atij, ai tjetri donte autobusa falas janë, se di sepse ose janë jashtëzakonisht socialist ose ftojnë Trumpin. Më të këqijat e dy botëve zgjedh kjo parti. Për mua PD-ja gjithmonë zgjedh më qetë botë. Miku im, Sfungjeri, monologu numër 2 Buxhi Podcast. Ne marrim gjithmonë vetëm të këqijat e gjithë botës. Edhe e kanë këtë budallëk aq të madh sa po mundon zgjidhin probleme që ekzistojnë. Edhe një prej tyre është që njerëzit mund bëjnë remote work në kohën e Covidit.
Prandaj njerëz mund bëjnë remote work nga Shqipëria tani sepse ka më pak takse, domethënë si stil Dubai që ti punon nga këtu se sa ka më pak takse po me kompaninë atje. Unanimisht, po në shumicën e rasteve kompanitë që ishin okay me remote work, kompanitë që paguajnë mjaftueshëm shumë sa ata të duan t'i thithin këtej, e kanë hequr remote work. Duhet të jesh fizikisht në punë. Kur kompanitë më të mëdha, këto FANG, këto Facebook, Amazon, Google, Netflix, këto, plus JP Morgan, Goldman Sachs, Morgan Stanley, gjitha këta kompanitë që paguajnë mjaftueshëm shumë sa dikush të ketë luksin të zgjedh ku të jetoj, këta kanë thënë edhe patash të zbuloj informacione që nuk është akoma publik, e ka me shumë siguri që ky është rasti për gjitha kompanitë që përmenda, që këta I duan punonjësit in person. Uliad, më fal që ndërpres kjo. Pse shkon aq larg, vëllai dashur? Po pse tani mirë ti shiko audiencën mirë, ti shiko popullin, shiko votuesin që të votoj. Me ça brekësh të grisur aty del, edhe thua, hajde punon në Shqipëri. Kur ti e di shumë mirë që shumica e emigrantëve punojnë në rrytim, ç'a ta hedhi betonin me Bluetooth ai? Ti androi pelenat aty plakut në azil plesh gjerman me Wi-Fi. E tharë se kjo ishte dukshëm e drejtuar drejt nesh, se I thante ky debati me studentët edhe thanë për njerëzit si ju, se ishte audienca e tyre. Dhe me që kjo drejtoi mua, unë si elektorat me cili po më drejtohesh me këtë premtim, I call bullshit, sepse nuk është I vërtet, edhe është një premtim jashtëzakonisht gabim dhe me probleme. Prandaj e thash këtë si specifikisht, po ajo që ti është edhe më e vërtetë. But is everything bullshit? Vlla im e ka thënë që fillim o plak, nuk është ideja se ka taksa më shumë apo ka taksa më pak. Un po me të njëjtën rrok që jam këtu, po të shkoj në Shqipëri për atë jetë që un po këtu të njëjtën sasi do shpenzoj edhe në Shqipëri. E kupton se nëse ta çosh fëmijën në shkollë nesër pas nesër, do jemi gjithkohës pa fëmijë, dash zoti. Do të çosh shkollë private. Një pjesë e mirë e shkollave në Tiranë mbarojnë mësimin 1 metë gjysmë. Çfarë do I bëjnë tash? Ta lë rrugëve, të shikoj kozakun. Çfarë do I bëjnë aty tani? Do I paguash valla ja iku ja 300, 500 do e çosh në një shkollë private, se tani ka marrë shkolla private nga 3-400 vetëm për të mbajtur pasdite, po të duash ta çosh full time do e çosh një 600-700, domethënë I vjen që njëri nga ata do punoj vetëm për atë punë. Besar Xhaferi ka thënë që do I japim tollona fëmijëve. Literalisht, domethënë, partia që thot ne kemi sjell demokracinë. Ka dalë që thot ne do japim tollona, edhe e ndryshoi tha Stipen, e tha një fjalë anglisht, do japim tollona edhe do bëjmë sikur ashtu lutem, çan këto budalliqe. Zgjidhja ju është I jepni lek njerëzve, sa pak kreativ jeni. Mblidhe mo me një tabel të bardhë, krijoni program vërtet që ta të jetë I besueshëm. Si Belin Këlliçi. Nuk kanë valla, o Liad, unë kam arritur të kuptoj, domethënë në thelbësi që përveç idesh, shikoj se edhe ato që thamë përpara për tribunalin, të paktën e tha diçka më valla. Të paktën e kishte menduar diçka individi, e tha që për mendimin tim ai mund ta besoj me gjithë shpirt dhe ka respektin tim 100% sepse të paktën ai e beson ato që thotë që ai unë nuk e besoj atë, unë nuk besoj që ajo funksionon. Por ai individ që ka ato ose ato që thavë tiku, domethënë për dërshpërblim për pjesën e tokave të tjera, ata e besojnë këtë. Për mendimin tim ta duhet të meritojnë minimalisht një thërrime, respekt sepse kanë diçka. Plako partitë, të dyja partitë e mëdha nuk e kanë iden, o vlla, janë kështu the blind leading the blind. E ke parasysh nuk e kanë iden fare se çfarë do të bëjnë. Kupton, janë gjithkohës në improvizim. Janë gjithkohës duke bërë crowd work, domethënë pret se çfarë thoi Uliadi, pastaj prap reagon mbas asaj ishte ti. Nuk ka asnjëri një plan paraprak të mirë fillt. E ke parasysh, edhe me ritmin e vrarë domethënë do ulim takset, po e dashur, bravo. Do ulin takset e tjerë. Por shteti do mbahet nga diçka. Okej, beson te ekonomia e tregut. Domethënë që është argumenti më I mirë I një të djathtë ekonomik, domethënë që beson te ekonomia e tregut do ketë më shumë konsum etj. Po nuk kanë mo lek. Me çfarë do I blejnë? Pastaj për çfarë biznesi po flasim ne? Çfarë biznesi po flasim në Shqipëri? Për 3-4 persona që kanë 99% të fabrikave, për kastratin që literalisht ka bler shpirtin e gjithë Shqipërisë, që ka kthetrat në çdo lloj vendi të ndryshëm. Këta do ta mundsojnë ty ekonominë e tregut.
Po është absurditet mo vlla. Është absurditet mos apo do e krijojnë stabilitetin ekonomik Uljadi me Bleonin, do ikin në Shqipëri, do hapin një startup. Po ku ti plasë Po ne do joshemi ne, do kthehemi atje do startup hapen për ditë në Berlin, edhe Berlini prapë është nga qytetet më të varfra në gjithë Gjermaninë. Është një nga idiotësitë më të mëdha, është menduri. E ke parasysh? Duhet të ketë plan të mirëfill. Edhe ta thon do bëjmë këtë, do bëjmë atë, edhe kjo do lidhet me këtë. O zotri, a ka mundësi të më thosh literalisht vetëm një gjë? Vetëm një gjë. Një, po duhet ta kesh menduar në detaje se si do bëhet dhe si do të vjet. Ose amerikanët për të bërë edhe pak House of Cards, ka një lloj mungese ose nuk duan ta thonë, domethënë, ose vërtet janë aq trashta, nuk kuptojnë as realitetin politik. E kupton? Që ne e dim shumë mirë që nëse do vë një projekt ligj do përdhunohet disa hera i projekt ligj derisa të dali nga parlamenti, ku të kenë futur gishtat gjithë secili, domethënë, që të lëpin nga pak mjalt të gjithë. Ti jo vetëm që nuk e ke një plan, domethënë, po ti nuk e ke as pragmatizmin politik. Ti nuk ke buffer zone. E kupton? Ti nuk bën dot pazar Allah. E ke parasysh sepse ti të mungon bërthama. Kur të mungon bërthama, ti nuk ke mjaftueshëm hapësirë. Sepse nuk ke si ta krijosh hapësirën, po nuk patë hapësirë ti nuk ke kapacitetin për të bërë negociata më vonë. Se si do të duket një ligj i tillë. Domethënë është padituri. Kjo është Uljad, është padituri, është mungesë eksperience, është padituri dhe më e keqja nga të gjitha, që konsideroj unë paktën, mbase s'është më e keqja, është refuzimi që të shohësh këtë problem në sy, që ne nuk e kemi romantizëm. Po, është. Kjo është. Unë për mua për shembull, kur thua ti PD, unë në atë timen mendoj Tomora Lizotin edhe Jorida Tabakun, se ata janë si kështu domethënë më të dallueshëm për mua. Për të tjerë, I don't even know who they are. E di që nga mbi emrat e gjen ndjem të ku janë, po kaq. Nuk Ore, se Tomora Lizoti ka mbajtur vendin për disa gjëra. Jorida Tabaku literalisht është një nga të vetme figura Jorida Tabaku që Partinë Demokratike mund të tregojë o zotri. Edhe bravo qofse e tha dhe bukur ata janë shalqime prov tha. Edhe mirë e ka valla. E kupton? Unë shpresoj që ajo të dalin në parlament. Do mërzitesh shumë sikur Jorida Tabaku të jetë jashtë parlamentit. O vlla, po ata ja futën tash gishit gjithë tyre që morën vot, ata i futën te kjo lista, nuk e di si çfarë bën një çam çuma aty të shih hajde merre vesh. Se di edhe statistikisht nuk është se ka ndonjë se nuk është i njëjti lloj elektorati që voton brenda partisë dhe jashtë, nuk është se ka edhe ai argument të mban ujë. Për Jorida Tabaku dhe Tomora Lizotin, në mënyrën si flasin dhe gjërat që thon, më shumë për Joridën nga pikpamja ekonomike, do të doja që të ishin atje si pjesë e Partisë Demokratike. Për të tjerët nuk kam. Por janë dy elektorate të ndryshme, janë të ndryshëm ata që votojnë për Partinë Demokratike dhe të ndryshëm ata që votojnë për Jorida Tabakun. Janë dy persona të ndryshme. Unë mundova me gjithë shpirt, sepse pavarësisht se është pjesë e një partie që unë nuk kam asnjë lloj respekti fatkeqësisht, se është gjë e keqe mos kesh respekt për opozitën më të fortë, në fakt. Edhe mbase ky është faji im. Po për atë kam respekt. Edhe mundova gjithë kohës, domethënë në mënyrën time, mbase jo aq mirë sa duhet, thonë që duhet të fokusohesh më shumë te vetja, duhet të fokusohesh më shumë se çfarë ke aftësi të ofrosh ti, çfarë ke bërë dhe çfarë do të bësh duke u bazuar te kjo. E kupton, sepse jam i bindur që nuk janë të njëjtit persona ata që votojnë PD-n dhe që votojnë Joridën. Janë dy audienca komplet të ndryshme. Ke parasysh? Që realisht, ashtu duhet jetë, realisht duhet votosh për personin. Edhe këtu zgjedhjet kur ishin zgjedhjet tani këtë vit, ishin personat, nuk është se ishte votoni, s'kam parë asnjë logo, përveç flamujve që mbajnë njerëz në shtëpinë e tyre private, asnjë billboard publik që të ketë vetëm emër partie. Gjithmonë është emri i personit, edhe nga ngjyra të shëritje aty e dallon se ç'a janë, ose nga premtimet. Po asgjë tjetër, gjithmonë është personi. Tu nuk në Shqipëri nuk është ajo. Kjo është mangësi shumë e madhe Uljadi. Është mangësi shumë e madhe kjo sepse individi e bën çdo gjë. Ne duhet të jemi, domethënë, në një orë zviceriane Rolex, domethënë, ora është po aq e vlefshme sa një nga ato rozetat që ka brenda. Nëse një nga ato rrotulla dështon, domethënë, dështon e gjithë ora. Dhe kaq e thjeshtë është. E ke parasysh? Plus për individin, ora merr ti mat. I mat ka i ku dëgjon deri një PD sa një PS sa një Shqipëria bashkë atje në Berat, domethënë. Po.
Tani ai aty do i kërkoj llogarinë nesër pas nesër. Po. Në qoftë se do i kërkoj llogari e toll, e kupton? Aty nuk mund të vej tash ti të kërkoj hesap saliut. E ke parasysh? Po. Do thuash ti edhe ai nuk do i kthej përgjigje nesër pas nesër po të mori postin, po gjithsesi të paktën e ka në qytet, të paktën mund t'ia zëj rrugën diku, e kupton? Ose edhe kjo është thirrje për gjitha partitë. Kujdes kë vinin lista se Shqipëria është një fshat i vogël, i njohim kush janë. Kujdes kë vinin lista. Nëse pretendoni të jeni një parti që sjell frymën e re, kujdes kë vendosni në listë. Nuk është një listë e gjatë, mund ta inspektosh listën. Ka mjaftueshëm burime njerëzore e partia më e vogël që të shikoj kush është në listë. Shikoni më kush është në listë, është fyrje, po harxhon $40 për person për printuar lista me emra që i bën njerëzit për të vjellë, sidomos për partinë tuaj. Kujdes. Është e frikshme vërtet, domethënë. Unë s'do të janë të kjo pjesa se i kam akoma aty ata, një zoti di se çan do, domethënë, po të shikosh sa emra në për listat si në këtë rast Beratit për shembull, e kupton, si një njeri nga Berati do thosh që plago, vari lesht, më mirë mos votoj. Edhe një gjë tjetër, se kuptoj pse nuk nuk e di, nuk kanë një, ndoshta makineria e qeverisë është e madhe, PR-i tyre është mbase thjesht tepër masiv për të kundërshtuar, po ka mënyra më të zgjuara se sa vendosja bufit në tavolinë. Ka mënyra shumë më zgjuara se sa vendosa bufin edhe ua, sa i zgjuar se është. Ka mënyra shumë më të zgjuara. Për shembull, kështu si i dashur pa dashur, ai bëri një maraton televizive me podcastin e vet, Edi Rama, dhe domethënë ftoi çdo identitet, çdo në esencën në konceptin e majt, çdo identitet mundshëm që ky mund të merrte me vete në demografinë e vet. Një gjë të tillë PD-ja as ka tentuar ta bëj. Dhe e di që mund thonë këtë, jo po se Trumpi ka thënë që kjo s'duhet të jetë ashtu, po mundohet të fitosh zgjedhje më. Po sikur të mundohesh fitosh zgjedhje, pa dashur çfarë do kishte thënë Trumpi, si ato what would Jesus say, atë shëriti që kanë në Amerikë. Po sikur të mos mendosh ashtu, mendo të fitosh zgjedhje. Jo po Edi Rama vendos njerëz në mënyrë fiktive ashtu edhe ashtu. Ju po vendosni budallaj në mënyrë fiktive. Ju po vendosni budallaj në mënyrë fiktive. Të paktën vendosni një person të zgjuar në mënyrë fiktive. Pse mos vendosësh një të zgjuar që ka diçka për të thënë dhe merr një platformë qoftë në mënyrë të përkohshme? Sesa vendosësh dikë që as do e dim, është një fytyrë pa emër dhe s'ka asgjë për të thënë. Pse mos gjetësh këtë në vend të atij personi tjetër? Nuk këtë kjo më Amiko, që mos të zjatemi shumë tash, si janë parashikimet e tua? Ose e gjëja fundit kur ftoi Edi Rama një se këto janë xhetona që njerëzit përdorin, ftoi një grua muslimane të mbuluar ku me të diskutoi, si flasin gjithë me Edi Rama, gjithë frik, ishte jashtëzakonisht terrorizuar si foli, si ato të Ben Shapiro që folëm në fillim podcastit, gjithë frik duke folë me të, gjithë frik. Podcast që Ben Shapiro bën me njerëzit është fiksi Edi Rama me ato që fton podcast. Flasin me shumë frik njerëzit. Edhe ta shikoni këtë, është një video e gjatë, gjeni kështu scroll, kur shikoni personin që duket si ky që po them unë, një femër muslimane e mbuluar. Dhe i gjithë sensi se ajo po thoshte edhe një herë me shumë frikë që po ka më shumë islamofobi të djathtë se sa të majtët. Edhe pse këta thonë që ishin partia parë antikomuniste që solli fen, kështu edhe ja tha gjithë frikë. Gjithë frikë duke thënë, më fal shumë që e thasha, më fal shumë që e thash këtë copës mendimi që të gjithë njerëzit e ndajnë. Fal shumë që e thash që ka hoxhallarë dhe periferin që janë futur në burg në kohën kur njerëzit që ti kanë parti ishin në qeveri komuniste. Më fal shumë që e thash këtë, nuk e di se si njerëzit e mendojnë këtë gjë. Dhe ky tha diçka të tillë, kupton që jo po nemi të majtë këta njerëz ata. Nemi të majtë meritojnë këta. A nuk e meritojnë këta lloj njerëzish, domethënë, të vuajnë këtë nëse kanë vërtet këtë qasje? A nuk e meritojnë për shembull ne të jemi të tillë kur shikojnë ato petalet e trëndafilit socialist duke bërtitur si Lulzim Basha një kohë në mes të rinjve? A nuk e meritojmë ne uljat ku ne të dy marrim kohë nga jeta jon, ti harxhon kohë tash, e ke parasysh, i papaguar, duhet theksuar.
të bësh llap me mua tash, kurse ai dol Që do gjojnë tre vetë. e ke parasysh se ai thot jemi ne petalet më të bukura të ngafilit socialist. E kupton se shikoj, ajo kalua goxha si me dhe bukur forse duhet të kalohet si me po. A nuk e vërtet, mos e vërtet nuk, mbase nuk bëhem mire. Mbase do të bëjmë një një Shqipëria s'bëhet, kështu që hajde bëjmë një gjë tjetër. Hapim në një parti. O, ai kongresi ishte një triumf i PR-it, sepse kishte këtë personin jo pa ndërgjegje, pa software në ndërgjegje, si është David Chalmers, që ka këtë philosophical zombies. Një zombi filozofik ishte aty. Një person tjetër ishte një kështu opozitë simuluar, ishte ajo vajza me syze që foli kështu. Ajo vajza, po. Po pastaj kur e shef, okay, bravo i qof. She's still a member. She's still është po, edhe vajza në podcast. Po, se tha njerëzit po jo se ja tha atje se këto ishin, shikon, ne përçami, olla, ne jemi vërtet për Zotin, olla, ne sikur luan Milan Inter, ke parasysh sa dolja video asaj vajzës ishin 50% thoshin bravo ajo që ja tregoi vendin atij që mbëshqenit, 50% tjetër thoshin jo pse ajo është shitur edhe pse është atje, edhe në fakt doli që është një mut olla me një thirrët sepse doli drejtori Golli aty, tani ne duhet besojmë që ky s'ka qenë antar i lidhjes shkrimtarëve. E njëjta gjë është, po drejtori Golli kritikoi Partinë Socialiste te kongresi kur ndryshuan emrin. Ishte në krye të lidhjes shkrimtarëve. Kështu që pse duhet besojmë që u laka figura? Kjo larja selektive e figurave është shumë problem. Prandaj gëzon më shumë respekt fakti Burn the Boats, të djegësh varkat, të djegësh mundësi si thua ti se sa me e kupton tash të jesh. A imagjinon dot veten, sa vjeç vajte ti Ulia? 5. Imagjinon dot veten tani të jesh përsëri 19 vjeç, domethënë, edhe të bësh diçka të tillë. Literalisht në një moment edhe më thuaj në sa ditë do e kishe varur veten në banjë. Po sa e trisht sa e trisht mendosh jam i ri edhe mënyra vetme për bërë ndryshime që ti me partinë shtet. Është pak mungesë kreativiteti në radh parë. Është thjesht mungesë kreativiteti, është dhe trisht, por edhe nga njëra anë kur partia tjetër e madhe opozitare është thjesht e mbyllur, është një parti e mbyllur, atëherë kjo ka mbetur, por është e trisht që ky është sistemi. Është e trisht që kjo me gatek bëhe mirë, bëhe vetë. Nëse ajo është e mbyllur dhe këta janë ashtu siç janë, vlla, më mirë ik me Arlin Qorin se sa të bësh me ose te mundësia. Ose te mundësia. E ke parasysh ose dikush tjetër. Ose dikush tjetër, ose mundësia ose dikush tjetër, ose dikush tjetër. Po, shiko, e gjithë ideja ime është, shiko, ka qenë nuk si e ka emrin ai tipi më valla që bënte para 1-2-3 vitesh ato emisionet për sa i përket pjesës së minoriteteve dhe se si po bëhen ligjet e reja, domethënë. Ai vllai më shkruan në komente njerëz, është kandidati i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, vlla. Është një historian, nuk e di se çka ka qenë që merrej me faktin se si ligjet e degeneruara, domethënë e lën njeriu të vendosi, domethënë pas një lloj verifikimi, pas një lloj dokumentimi, bënte atëherë se sa e trisht do të ishte ky ligj me 20%. Partia Socialiste para 1-2-3 muajsh jep 2 VKM që thotë që ti mund bësh sot mund të jesh serb, nesër mund të jesh francez, edhe njëjti individ që kanë trumpetuar 3-4 vite më përpara, domethënë, do ja u shkruaj. Nuk do ju shgënjej, do ja u shkruaj sepse nuk po e mbaj sepse më vjen gjuna, po më duket se besarte ka apo diçka e tillë. Është kandidat i Partisë Socialiste në Bashkinë Vlorë, një nga qarqe domethënë që ka probleme më të mëdha me minoritetet fiktive, e kupton? Edhe ky është individi që ka qenë në për emisione jashtëzakonisht shumë buçitës që ka shpjeguar dhe njerëzit që si ligjet e tilla janë të rrezikshme dhe literalisht është tashmë pale, ka shitur shpirtin djallit në 100% të vetën. Direkt mbasi 2 vendime të morën që kështu do bëhet, e kupton. Edhe normalisht që do ikin njerëzit, se kur shikojnë një dikë të tillë, domethënë që del edhe thotë që ore vlla kjo po na bëhet, domethënë edhe këta që kanë ngelur do i bëjmë kështu, do i bëjmë ashtu. Bëhet pjesë për interesat e veta, është e trisht.
Unë shikoj njerëz tash të rinj do vëm sepse Partia Socialiste ka bërë kaq shumë, e kupton, kemi rindërtuar që kanë bërë një lloj makabriteti arkitektonik që mos ja pafshi kur hajrin edhe inshallah ju dalshin te vetja juaj mos i gëzofshi asnjëherë ato lek, që i kanë bërë bulevardet si të Vlorës, si të Beratit, si të Tiranës në të njëjtin model. Është një planifikim në kat, në CAD, copy paste, edhe është vetëm i vën, domethënë e kanë marrë nga Tirana. Edhe kanë vendosur në Vlorë dhe thjesht i kanë përshtatur linja, domethënë që ta nxej vendi. E kupton, i njëjti material, i njëjti gur, i njëjta strukturë, është një lloj makabriteti, prandaj nuk do të ketë asnjëherë në botë nuk do të jenë artistët politikan. Sepse është makabritet. Qytetet shqiptare janë zhveshur nga identiteti. Kudo në çdo bulevard të Shqipërisë të vesh një në të njëjtin vend. Nëse ti kalon në Vlorë, tek ajo rruga ku janë shtëpitë e vogla dhe nëse kalon në Shkodër nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Nëse je në bulevardin e Vlorës dhe në bulevard në Berat nuk ka asnjë lloj ndryshimi, zero. Është i njëjti si bulevardi Zogu i parë në Tiranë. I njëjti gur, se unë jam një çik psikopat për këto gjëra, e kupton, kanë një anën time autike dhe i kanë vënë këto gjëra. Ata ju kanë vjedhur, këtë duhet të kuptojnë njerëzit. Ata kanë vjedhur sepse ka qenë me vete plani Beratit, me vete plani Vlorës, e kupton? Edhe në fakt jeni të bindur që ata kanë marrë një plan, e kanë bërë dikush, e ka parasysh ka marrë pastaj 2-3 arkitekta apo urbanistë vet, edhe i ka thënë ne kemi këtë, do e blejmë një herë, do e faturojmë sikur e kemi bler 3 herë, domethënë, po merreni për shtat ju, bëjnë ndaj lekë etj. Edhe të zhvesh ai të zhvesh, të përdhunon, e kupton, edhe në fund thoj që jo po se ti e ke fajin, e kupton se ti si e këtu që ta kontrollosh, e ka parasysh. Edhe ti ç'a të bësh? Më shumë vetë më kanë shumë vetë. Askur s'm ka thënë, unë e kam menduar këtë, shumë vetë më kanë thënë. Unë e kam menduar këtë pak që ndoshta kur kritikon shumë qeveri njerëz dhe marrin personale që po e keti me të familjes time ose ke me këtë, ke me ashtu. Edhe njerëz duhet ta kuptojnë që ndryshimi fillon kur ju e kuptojnë që unë se kam fare me një person specifik. Tuajin ose me një person nga natyre personale ose natyre personale, është me këtë dakordsi që ka njerëzit me status quo-n, që ndryshimi vetëm si njeri bëhet me të vjetrën. Është një kompromis që njerëzit i kanë bërë rehati, me cilin njerëzit kanë bërë rehati që mua nuk më ngushëllon shumë. Kaq. Ti që ke njeri edhe një gjë tjetër që e kam është edhe them se është frymë se ka njerëz miq që duan të kthehen të jenë politikanë në Shqipëri, që edhe kur flas me ta e kanë hallin do bëj screenshot ose do të bëj kështu ose okay. E mendojnë, domethënë akoma kanë këtë kalkuluzin që ç'a do bëj unë tani që mos më prishi punë, po ta përdor kur të kthehem, e kanë filluar akoma atë gjën. Edhe kjo më duket mua rradh parë mungesë respekti për shoqërinë ku ti jeton jashtë, sepse je si një spiun i vogël që po pret të kthehet. Dhe më duket sikur është limituese dhe pak pa vlerë, prandaj për mua është më mirë që të sillem fiksi e kundërta. Fiks them që u vdes për mi ta frashë plak. Ta hongsha e vdes e dua shumë i tatë frashërin, po edhe dua që gjithë fëmijët i kem trans. Domethënë dua që gjithë anët të jenë rahat me mua, të më keni natë, është shumë e rëndësishme që ti djeg ato varka. Prandaj kjo është e vetmja mënyrë se si kemi katar si shoqëri. Kur ti thua që nuk e ke personale, unë do të ndalen të kjo, të jap medaljen të kjo, je person më i mirë se unë. Unë e kam personale. Plona Zani e kam personale me këto individ, sepse kam dëgjuar nga miqtë e mi që fatkeqësisht normalisht nga që janë miq nuk mund të përmend emra. Pjesëtar që edhe jo me lekre, nuk e se janë njerëz të pasur, e kupton? Njerëz që kanë punuar gjithë jetën e tyre, që kanë si prindrit e mi kanë shpenzuar gjitha kursimet e tyre për të dërguar të 2, 3 apo 4 fëmijë që kanë pasur, domethënë, disa brenda, disa jashtë shtetit. Edhe sot e kësaj dite sepse ka një vend, i thon fëmijët tani që erdhi vota për diasporës, unë të kam shënuar emrin te lista aty që ti të votosh për Partinë Socialiste, se ndryshe do heqin babi nga puna se ti ike. Unë me këta persona e kam personale. Sepse okay. Po ma ato është personale, po drejt. Ti nuk e di domethënë se si të zë gjumin natën. Kur ti e ke vajzat
larg syrit, larg zemrës. Djalin larg syrit, larg zemrës, domethënë. Çfarë lloj prindi je ti mor? Që i thua djalit do votosh ti për ta sepse ta po më mbajnë mua në punë dhe ti e ke në Terezi. Po ty ta të çuan deri në atë pikë sa fëmijët të iknin. As nuk sa të trash jemi mo, nuk pas kemi mësuar asnjë nga historia. Nuk e pas kemi çfarë është kjo amnezi sociale mo vlla? Pse jemi ne kaq të goditur mo, vlla, jemi çyryk. E di fjalën çyryk ti? Çyryk. Çyryk. Çyryk valla. Gjysma edhe çyryk, që më pak se gjysma, je çyryk. Po. Nuk e di domethënë se si mund të jetosh me veten tënde si prind ku i ke në Gjermani, në Angli, po mund t'i kesh edhe në përshpia bari. Tjere ti thoshe kur të vi votat e tani do votosh për Partinë Socialiste se ka punë në babi. Mos ta heqin babi nga puna se çfarë do bëj babi, s'të merr më njëri në punë. Mut më të hash, mos ta hash asnjë gjë fare. Ç'është kjo më vlla? Ore, e kupton tani ti je i gatshëm të shkatërrosh familjen, të ndash familjen, ta largosh fëmijën ndaj teje me dëshirën tënde, edhe pse fëmia zoni the do vesh se s'bën do studiosh atje se këtu s'bëhet. Me fuqinë tënde e ndave familjen, domethënë, dhe tani i kërkon atij që të lutem këtë që na bëri të gjithë këqijat le ta mbajmë akoma. Se është kryqëzimi më vrastar i shoqërisë shqiptare që të paktën të shpëtoj fëmia. Po Që të paktën fëmijë ta mbaj jashtë, të paktën fëmia ta ketë, është kompromis i egoiste mos e shpëtoj fëmia jot, ja Isai tim ç'a doin do rri, iku bloni. Okej, iku shpëtoi fëmia e Isait. Po Isai se gëzoi një ditë, se s'më ka atje të më shikoj. Po mirë unë ika, po ata që i kanë fëmijët atje? Apo me që ja hodhi bythus Isai im që dërgoi fëmijën në Gjermani të studioj, varilesh atyre që janë atje. Po Isai ka dhe nipër, se i vlla është atje, ka nipin. Është 4 vjeçaj. Unë di që sa herë kthehem në Shqipëri që më shqetëson shumë, për herë më shumë të njohur kam që janë bashkuar Partisë Socialiste. Këtë nuk e vëre mas një parti tjetër. Njëta, prandaj është një luftë e hapur. Prandaj edhe unë jam bërë goxha populist kohë të fundit. Duket sikur humbas, nuk është si humbas si shok, nuk është se i heq, prandaj e kam zhvilluar së fundmi. Për herë më shumë kam të njohur, sikur fillon e ngushtohet ai rrethi, që janë pjesë të Partisë Socialiste ose hapta si mbështetës. Edhe është si ai rrethi zjarri që është gënjim vlla, është gënjim, është tejet humane, e kupton, të bën të ndihesh keq, sepse mund të ketë qenë një kushëri, mund të ketë qenë një judge, një daj që you looked forward to at some point in your life. E kupton, është dikush, për shembull, mund të ketë qenë nëse ti 25, është dikush që është 35 vjeç, ka studiuar para teje, mbas ai ka qenë një indici e vogël që ti të bëje një inxhinierie, ke parasysh, dhe ti ke gjithmonë deri në atë moment ke pasur gjithmonë kujtime të bukura nga ky individi, edhe ky individi pastaj e futesh një ditë në Facebook e thotë që Partia Socialiste është e vetmja zgjedhje, ti thoj mos. Sepse sikur të krijon një tani ne duhet e vërtet që është e pamundur në Shqipëri, po ne duhet të ndajmë që shteti është shtet, institucione dhe partia nuk duhet jetë njëjtë me ata, pavarësisht se fatkeqësisht është. Thjesht ndoshta ndryshimi fillon kur ne ndajmë institucionin nga për shembull isha tek një event për Butrindin. Një event për Butrindin këtu në Angli, se këto lordët, ka disa lordë, dihet kush janë. Edhe një përmendoja, a duhet shkoj, a duhet mos shkoj, apo ashtu, pastaj thash, u bën këta që unë një gjë që jemi krenar, që kemi, unë mos shkoj ta mbështes dhe mos ndjej krenari, sepse ky flamur asociohet me këta. Edhe thash, mbasi ndryshimi fillon kur unë them që jo, ky flamur dhe këto institucione, kjo trup diplomatike, këto rënoja nuk janë partia. Partia mund t'i përdor ata, unë me prezencën time, me dashurinë time të sinqertë për vendin, për familjen ose për lirinë, unë duhet që të jem pjesë e bisedës, pavarësisht se nuk dua të them, duhet që të jem pjesë e bisedës dhe prandaj shkova dhe ishte një event për Butrindin shumë mirë.
të bëhet qefi kur shikon. Unë jam I bindjes që shikon, që unë edhe kur erdhi Tolland Balla nuk isha kohë, isha në punë. Se ta edhe edhe të dhënat që më kishin vjedhur ose kishin bler diku, domethënë nuk e di, ma kishin gjetur emailin, dërgon email një ditë përpara. Më fal që po ta dërgojmë emailin kaq shpejt, por nesër vjen Tolland Balla, do vishti? Unë isha në punë. Unë si Bleon do vija të gjithë secili për zotin lart, të them, edhe te Saliu, edhe Dirama, edhe Agron Sheaj, edhe të gjithë vëlla, kushdo që të jetë unë do vetet, do t'i dëgjoj. Unë ndisi detyrë këtë për të qenë pjesë e asaj që bën ajo, sepse në atë moment unë di më shumë. Do I njoh më mirë, do kuptoj edhe mbase ndonjë të mirë, mbase ndonjë pislik. E kupton? Nuk ka asnjë gjë të keqe. Ne duhet të ndajmë këto gjëra me ty. Të jesh në një dhomë nuk do të thonë që je pal. E ke parasysh? Po ka dalë kjo termi pra e bëjnë sidomos ta mbështesë disa partive tjera që dy partitë komuniste që kemi ne në Shqipëri, të vërtetat komuniste, jo këto të vogla, të nxjerrin foto, ti ke foto me këtë, ti e ke qenë në dhomë aty, ja ky. Ja, kjo është një foto Agron Shea që është larg edhe shtrijon Veleja aty, ja doli kjo. Po se nuk do ekzistojmë ne. Unë duhet tani që të ngujohem, që të shikoj nëse 3 dhoma më larg mejet është një antar I partisë. Po I kesh dukuni se nuk janë ata aq fuqishëm sa të diktojnë se ku duhet shkoj unë e çfarë duhet shijoj unë. Jo, po ti e kupton gabimi, jo se janë ata aq të fuqishëm, po këta të tjerët janë aq të dobët se sa këta po të ishin në dhomë do bënin atë gjë. Fiks ja ka thënë. Po, fiks kështu është. Pra, askush nuk mundet, edhe nëse ke këtë, si thënë në fillim, arkiplot tani dehja e qenit opozitar, kjo nuk të jep të drejtën që të më detyrosh mua të ngujohem edhe mos të ndërfaqem me institucionet e të vetmit vend që jam qytetar, që është Shqipëria, me frikën se mos të asociohem me partinë. 5 minutes. It's too good. 5 more minutes. Ka që se mbaron. Pra askush s'do të jap të mesazh se janë zgjedhjet, janë tema shumë delikate, si tham, janë plag. Në fund ditës askujt nuk e jap të drejtën që të gjykoj mua se në cilat dhoma ulem edhe në cilat institucione mbështes. Se shteti shqiptar është përtej partive, shumë e rëndësishme që ta kuptojmë këtë. Shteti shqiptar jemi ne dhe është përtej partive dhe përtej qeverisë. Kjo duhet ta ndajmë sepse po I krijojmë vetes kështu tensione diktatoriale kur nuk I meritojmë. Se seriozisht si popull nuk e meritojmë që të jemi në tensione për gjithçka. Kaq kam. Unë në fakt mendoj se e meritojmë. Shiko, për ta mbyllur me kujim të gjitha ato që the ti, domethënë që nuk për të qenë në dhoma edhe pse si duhet të jesh të bëjnë screenshot dhe thonë ke foto të tjera. Prandaj historia është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Pa rëndësi ka sa e saktë është, domethënë, metoda historike është shumë e rëndësishme që gjithë secili duhet ta kuptojë. Divide and conquer, përça dhe shëndo. Në momentin që ata aty të etiketojnë, ti ke foto me Uliadin, për kësaj ti ke këtë, ata po ty po të izolojnë, po të tërheqin nga ajo, domethënë, dhe që të kenë nën kontroll, se sa më shumë I izoluar ti je ti, aq më shumë kontroll kanë ata, sepse ata bëhen priza për çdo lloj informacioni, ata bëhen burimi. Kështu që unë vërtet jam I bindur, domethënë që e vetmja mënyrë është të konsumosh sa më shumë informacion, jo sepse të konsumosh sa më shumë informacion të bën të mençur. Jo. Por mbase 1/10, domethënë, sasia ty të godet, domethënë që të prishësh të gjitha flluzkat e të gjitha idhujt që ke krijuar në kohën tënde. Nuk është e garantuar, asnjëherë nuk është e garantuar. O vëlla, ka njerëz që ti mund t'i thosh që kshu ka ndodhur domethënë në këtë filan shtet me gjitha krimet e luftës, do të thotë që po jo, po se kanë gënjur, nuk ka qenë aq numri, e kupton? Ekzistojnë këta njerëz akoma. Ta nuk do ndryshon asnjëherë. Por fakti që ti mund të konsumosh informacion, ta përdorësh se është mjet në fakt. Ty nuk të bën asnjë gjë, nuk të mban ajo gjallë. Është thjesht për të përmirësuar jetën tënde. Shansi për të përfituar nga një ndryshim mendimi ose mbase edhe nga një përforcime, se mund të përforcohen mendimet që ke. Kur konsumoj informacion, është jashtëzakonisht shumë I madh se sa nëse thosh jo, po të ftoj unë Uliadin, domethënë je kështu. Po të ftoj unë Arlin Qorin, domethënë je Sorosian etj. Jo vllai, jo. Ke byth. Ai ke dalë për zot punës, po. Ftoj të gjithë, fol me të gjithë, ose dil keq ose dil mirë. Po deshe, pa këto plaska. Ne sham gjithë, so we're good, yeah. Ne sham gjithë. Por të kundërshtojnë nuk bën pa gabueshëm gjithmonë, por gjithmonë të bën të lirë. So, yeah.
Shumë miku im. Kaq. Ishte goxha heavy. Të dyja pjesët e podcastit ishin goxha heavy. Ju premtojmë njerëz që besoj, jam shumë i sigurt që pas zgjedhjeve do jemi më se tani, e kupton? Ne pavarësisht se bëjmë kështu sikur s'na intereson asnjë, na dhëm një çik. Prandaj e mbajmë këtë peshën gjatë gjithë kohës në veten tonë. Po ju premtojmë, tani unë ju premtoj, po ju premtoj edhe Uljadi që mbas zgjedhjeve diku nga vera kur të kenë dalë dhe të jenë ezauruar memet, do bëjmë një episod tjetër pasaj që do jetë më shumë gaz dhe hare. Tamam, kur të na kenë vënë listat në aeroport. Birë në birë, miku im shumë faleminderit që ishe muara dyja pjesët e podcastit, je gjithmonë jashtëzakonisht shumë kënaqësi të bisedojmë bashkë. Është gjithmonë një sfidë për mua të ndjek në mendime, domethënë, edhe të mundohem të still manning në shqip. Versioni me mirë argumente, se di a ka shqip kështu. Se still man është versioni më të mirë. Edhe mundohem ta bëj këtë still man, strong man, për gjitha gjërat duhet të kesh të dyja. Këtë podcast ishte pak më i përgatitur dhe mundova të përdora terma shqip, sidomos për këto politikat ekonomike kur munda. Po, we do our best. Gjithmonë ka vend për mërsipër edhe jemi në versionin më të mirë vetes tonë për momentin, kështu që super fare. Ky registrim mbaron këtu. Ju e dini gjitha të tjerat, like, subscribe etj, jepni na një lek, se vini ja zgjedhjet. Jo se do bëjmë ndonjë gjë, po kam përvajtur në pushime prandaj. Që deri herën tjetër, bashkë miru pafshim. Ciao. Buqim në bu, CHI, bu, CHI, podcast.